Cosmer. Fulmer. Hey. Gabi is here. Силу ветров люди злини, тлюєм отлюєм не міни, коли космос точите стадіни, все крейця не посилен сирота емулини. Герпом дон, герпом дон, герповєн, герпошкон, герпом ден, герпом рафузон, герпоктен. Shumë burr, do të tyt kanë kërësit që do letra në kry. A i le mu, këti ja dëshën pantolla. A i pas po qonë dhe në ty që ta ka një vla, a di që gjëra në to. Pash zoten. A i, a dhe që, kulli mërë burr që ta pantolla, që e kishulla që ka shnel. Kulli mërë burr pak nërse, po, mërë burr shumë nërë. Po, mërë, në shpi qëtë më fëtë, ma mirë. Po, dhe mi kopa. Shtu dhe bëba jam, ko u një ri. A i, dhe më cërë, mërë Shahid, a, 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 a
qërën që ato femë në atë parë, s'ka... A e lahim të i nga të shkojnë. Po po, pe im, pe im, se në gjoka ma e e. Ja pe im, të një ahiq. Aj, qërën e ma i sa, pandupe të laj, qërën e ma bjot. Ma të shkeni dhe mod, na mund shkeni, pandupe. Brylla. Si brylla, ta gjokë. Ma të qërën, qërën. Qërën, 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 Sonde, maj? Shka maj? Shka maj, sonde kena për qoam. Shka për thash? Në parti maj? A, parti ja? Ta, o. Për në me mlon me menu pak koli me këta shofën, maj, që marë më stavë. A një dhe mirë, për vijin, për vijin. Sa, ku? Tone, në tërë. E shtatë? Tërë, tërë. Jo. Vonë, në së vonë. Hakë më rëtë ju. Sotto luna come treno in cave di I love you papà l'americano ciu ciu erdo di là abbiamo mai mio zerre erdo quella perin Beni nuk mujt i sërshoj mama se ish me bujt të doja. Jo, ma jo, se sa se me bujt të doja. Hadi, hadi, hadi. Qe qëto, ne mërë qyshnis të akun pru. Mu kini kodhara ta? Ma qi, shto ashtë të më po parru këtives. Hadi, dini. Ha, e valla. Sho dhe sho, hadi, sho! Papal Amerikano. We vibe this remix. Check it out. Geografia. For a fashion class. If I'm cop, crate if I'm cop. Edhe dili pas, plët se në tjera tash Njerë plan plus, një pilot personal Du me marë se në shumë a shumë Du me po se në shumë a shumë Ato ondra që i shënë gjumë Mu bo realitet Por asat është tash, së kallë hi e tjeq, bla Treta ndoget Shojmë edhe një, bla Por asë si proma Vote Ha, bla Shojmë Vote Tëmë nërma goja jo e përën Damn Mënë është më po që jo më kipsh me jenë Ose jo, që mjegla të ndalon po Mjenë goja dhe bustë të më fahen Goja edhe bustë të më fahen Kisha pas, trunin plotit Këto pytje janë për vipa Unë së vipë unë jam me tripa Me gjurit a ljarë këftë heroin e ruin për mua Muzika hap adrenalina në vita t'il Këm qef me kiri t'il Ja, da jetzt du an, ich kann ja was da da.
Ka dole. A valoj për djalin. Jemiç. Djalit. Pa një vetë zënë në dorë. A po në tomën djalit. Së në tomën. Tomën e bardh. Sa ke të bardhë? Po. Ai ne vjen se kështu se çika më në këtë fazë. Jo, si vota. Vetëm se las me gum. Se las me gum ku gatoj. Las me gum, kry, gjithë. Mirëmbrëma. A kishit pas mundësi një intervjist shkurt? Emri mbi emri? Dritan Zvezhda. Sa vjeqar jeni? 32. Profesioni? Valla, mirë, me gjë shka mirëna. Me shka ma shumë? Tu e nispi, shlyre kanalizime, edhe mitë zo, me dasht, për pora gjë shka bëj. Po mundësi edhe këta shokët e mimi më thirë si flako i del medal për e televizionit. Po, sigurisht. Se ju më rritë me ta, pi gjimnazit jena bashkë. Urdo bashkik. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Emri dhe mbi emri. Buti. Sa vjeqar jeni? 28. Me shka mirëni? Unë qeli, kanjale. Po. Denë vulkan muna me ta qeli për 15 euro. A dvi? Oj, zoti kjo. Jo, veç intervjist është kjo. A intervjist, a një u kjo. Më falni emrin dhe mbi Loni. Sa vjeqar jeni? 28. Me shka mirëni? Qysh? Me shka mirëni? Me shka smirë në vetëm. Me kajt. Komplet kajt. Qërë gjel jam? A përshen që ata? Që ata i këm pas shokë gjimnozit. E ata i hinë rrugët kësia. Po qërë të shumë. E këm pritë doktoraturën. Një mbo qërë shpa gjallit. Ama që të arsikoll. Moja, vetë. Hajde.